Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Kiaren Tito prej vitesh ka gjetur vend në botën e televizionit dhe është pritur mjaft mirë. Megjithatë, jo vetëm puna e saj si prezantuese ka kontribuar në famën që gëzon. Ajo u bë e njohur dhe faljetës së saj private, posaçërisht lidhjes me këngëtarin Butrin Timiri. Sot, prezantuesja është zyrtarisht e martuar me Luizelin dhe duket shumë më ndryshe se dikur. Duket se ja ka ndryshuar dhe shije për meshkujt, pasi Luizi dhe Butrinti janë shumë ndryshe nga njëri tjetri.